Një atmosferë dhe një energji shumë speciale. Jo pse jam lindur këtu, por ka të mirë, si vend i jetëm naska. Patjetër. Sot un po bëja ca kërkime gjatë rrugës që po vinim këtu dhe faktikisht e lexova një gjë shumë interesante që qyteti Durrësit quhet qyteti i përjetshëm. Duke qenë se ka histori gati 3000 vjeçare, ka shumë gjëra të bukura, po ti më tregon më shumë detaje. Çka ka Durrësi? Këtu kemi teatrin e kulturës. Kemi muzeun arkeologjik, kemi edhe Torre Veneziana, se Durrësi kanë ardhur Bizantinët, kanë ardhur Romanët, edhe ka shumë histori, shumë kulturë. Domthonë ka shumë gjëra edhe nga ana arkeologjike, kam dëgjuar që Durrësi ka pafund gjëra interesante që mund t'i vizitojmë. Absolutisht. Kështu që unë mezi po pres sot të kalojmë ditën në Durrës, do shkojmë në vende shumë të bukura, edhe do kënaqemi pafund. Hajde jeni me ne. Ika unë këtej, unë dojke ndej. Ore, kjo benja da ku ngele? Beni është ajo ma? Beni! Ajde! Po mësoj balën e Durrësit. Do futem këtej. Si do në qake për te, po mësoj këte kërësimin. Shisa dhe zetë. Ta marrë këtë? Qun, si lokume kemi këtë qunin, si lokum. U të laj shamin edhe, ua! Benjana si e pëlaj lanë shamin. Bravo, Beni! Ajde, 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 duke një shumë bukur, duhet të rendojmë shumë edhe Arin me Impact Dance dhe Julian, koreografët e kësaj, e këti grupi ka që të burë, farim të një shumë. Si në mësuan të kërësimin e Shqipërisë mesme, jemi knaqë? Shumë. Dhe vazhdojmë ditën tonë në Durrës? Jeni knaqër jo? Faleminderit! Hajde, Beni. Brilliant Hotel. Duke qenë që e vizituam Durrësin, ishin ca vendet lezetshme, është momenti që të pushojmë. Një pytje, ka spa kjo hoteli se për mund gjëra më rëndësishme? Gjithmoni interesojnë të gjëra, pa tjetër që ka, edhe i ka shumë të mira, ma dje. Po përveç asaj do hajmë drekën, do shiojmë pak, do shiojmë pak pamjen, edhe mbi të gjitha, një zog i vogël më tha, që? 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 Kemi ca pytje. A, pytje pikante? Nga e shtriga që e përmenëm herën e fundë. Gjithmonë. Futemi? E shiojmë për para se të... Hajde. Hotel Brilliant, ky oaz i komoditetit, ku pushimet tuaja mund të marrin kuptim në çdo stin të vitit. Hoteli ndahet në dy kulla,
ku ndodhen në total 174 dhoma, ndër të cilat 22 Junior Suites, 4 Deluxe Suites, 2 Presidential Suites dhe 146 dhoma standarde. Dhoma standarde janë të tipologjive të ndryshme, dyshe, treshe, katërshe dhe familjare. Të gjitha dhomat standarde kanë balkon dhe janë me pamje anësore nga deti, ndërsa të gjitha suitat janë me pamje ballore nga deti dhe janë të pajisura të gjitha me jacuzzi, nga të cilat mund të shijosh pamjen e pafundme të detit. A të thash që erdhi momenti? Erdhi momenti më i vështirë, momenti më kritik. Jemi gati. Unë asnjëherë jam gati për këto pyetjet e tua. Si ndiheni sot? Po ndihemi shumë mirë. Jemi tek Brilliant Hotel, po shijojmë këtu verandën me pamje shumë bukur. Nuk e di nëse arrin dot kamera me kap këtu që po shohim ne ose po përjetojmë ne, por që ne po shijojmë. E din ku na duket sikur jemi? Në Los Angeles. Hajde ulimi këtu bene. Vajza, ju të dyja nuk jetoni në shtëpinë e prindërve. Si jeni ndjerë në momentin kur i keni thënë prindërve që do dilni të jetoni më vete? Atë jo mirë. Jo mirë. Si e ke rastin të? Unë kam përjetuar shumë bukur, pse ishën shumë vite si kisha marrë universitetin edhe kisha dëshirë me dalë vetë. Kisha independente edhe... Po mami si e përjetoj? Mami e përjetoj, të thotë vërtetën e përjetoj mirë, babi përjetoj shumë keq. Okej, okay. Pse babi? Se mendoj se si gjithë babadarët janë pak më xhelos me femrën. Normalisht janë frik, më protektiv. Brava, kanë frikë, kanë kujdes, u bogo sa vetëm në Milano. Mm-hmm. Puni isha gati, përjetova shumë mirë dhe okay. Kur hika në Milano, ka qenë shumë e vështirë vitet e parë, se nuk isha asnjëri. Po mendoj si njeriu po i merr gjën me po një çështë fort edhe i merr gjënat me qetësi. A vashë vashë do t'ja dali në jetë. Bravo, Beni. Keni ngelur ndo një ditë pa ngrën? Nuk kam ngelur vetëm një ditë pa ngrën. Kam ngel disa ditë pa ngrën. Kam ngelur disa ditë pa ngrën. Ishe në periudë vështira si modele nuk kapësha shumë punë, pse nuk isha kaj shumë e dobët, edhe agjensitë në kërkoshin gjithmonë më e dobët. Mm-hmm. Por jo për të shkak si nuk punosha, dhe u mundosha ta isha fund muaj dhe mos kisha shumë argjime të prancë, të darë, të dreka. Edhe këto kanë qenë momentet, kurse jemë shumë, po. Kurse isha dhe nuk arxosha restorante, pizza, pa. Nuk bësha shumë spencime. Po mendoj si këto momente t'i kalojnë gjitha. Okej, okay, kurse me mua mami e përjetoj shumë keq, fillimisht. Tirana dhe Prishtina nuk është që janë shumë largë, po gjithsesi ai vetë fakti që nuk do jem më vërdall, nuk do më kishin më vërdall në shtëpi, ishte pak e rëndë. Sidomos unë që jam rrit me mamin, unë kam qenë 24 orë me mamin gjithkohës, ne kemi qenë ne të dyja, po, dhe ishte pak e vështirë, nuk e mori shumë mirë, por që me kalimin e kohës u mësua dhe faktikisht sot e kësaj ditë më thotë ke bë vendimin më të mirë. Jo për faktin që u largova nga shtëpia, po për faktin që ja kam nxjerrë një rrugë për Tiranë, se mami e don shumë Shqipërinë, edhe e shijon shumë Tiranën, i pëlqen shumë, kështu që gjithmonë thotë që faleminderit që ma ke qitë këtë rrugën, vjen më viziton shpesh, del ka bu shoqërinë e vet në Tiranë, kënaqet e shijon etj. Etj. Kështu që le të themi që mirë doli si përfundim. Brava, brava Argjira. Ti Argjira, ke ngelur ndonjë ditë pa ngrënë? Pa buk nuk është që kam ngelur keq, ngusht nga lekët, sidomos në fazën kur mami vendosi të më priste kartën dhe gjitha akseset që kisha në kartën e mamit. E, te prova pak. Dhe mami vendosi ta me që ke vendosa me dalë me jetu vetëm, dilja vetë, tamam. Edhe ato mujtë e para e kisha pak vështirë se isha mësu pak me luksin, se nuk ishin parate mia dhe i bia kartës vërdal, por që umsova, njeri umsohet, si që the dhe ti, kështu që... Yes, bësh më e fort, edhe ka qenë mësim shumë i mirë për mua dhe ka qenë hera parë njëtë që unë jam mësuar realisht me kursy. Kështu që sot e kësaj ditë unë di tani të kurse i lek nga i momenti që e pata, do më thënë. Mëndoj se kupton ku del në shpia e mamit, ku del në shpia e babit, kupton... Që është jeta me vërte. Absolutisht. Yes. Në këtë periudhë, a ka ndodhur që të kërkoni lek në shtëpi? A i dërgoni lek prindërve? Jo, mu jo. Jo, asuna, pse ku kam filluar me punuar, ku kam pasë mundësin, kam ndihmuar una mamin edhe vllajin. Atë pak si kam pasë mundësi, po e kam ndihmuar. Tashim,
Mami im është natyra që ka qenë gjithmonë shumë punëtore. Faleminderit Zotit, domethënë që i ka mundësitë shumë mirë dhe mami është natyra që edhe po ti the, mami po ti jep ca lek, më bën jo mbaj për vete se un kam mjaftueshëm. Kështu që nuk është që as më lejon me i dhën. Mundohem që ndonjëherë ti blej ndonjë gjë të vogël, diçka që mund ta bëj të lumtur, por që nuk na i merr lekët çfarë bëj. Na ka qellu ndryshe. Kur çoj mami lekët, ai na i kthen mrapsh. Edhe kam kuptuar se është më mirë të bëj një dhuratë. Po, fix. Po. Ato po, po. Fix. Një weekend në një hotel, ja. E vërtet po. Ashtu e shijon edhe kënaqet. Po, një spa. Po ti japësh lek. Nuk i bën shumë rëndësi. Nuk më asier, më asier. A keni gjuajtur ndonjëherë dikë me shuplak? Jo. Sa tha? Ai ke gjuajtur ndonjëherë shuplak? Kja gjë me gurë? Jo me jo shuplak, shuplak, ja ke dhez na jo shuplak. Një plak, ja në fut lapër. Moj, shpirte, shuplaka, kjo shuplaka. A, mje, këtë gjënë mos e ndjerë. Kjo shuplaka kur të përplaset në ftyr, po shpull. Po, funimi shpull, që është shuplak, shuplak. Duko si sup, e më një sup partikulare, veçan, shuplak. Të flalën në ndjerë mua, qysha. Po, kushe, s'kam të njërë të njërë. Shpujta më ndoj njerë. Naj, dhe kujt? Nuk thuat. Nuk thuat? Mirë, në e tregon rastin, qa ishte situata? O, zoti madhe, isha shumë e vogël, isha adoleshente, u mërzita shumë, unë cefa me atë të shkretin, fukarajnë e shkreti. Si na kishe boj qik gjeloze dhe ja futa një shpull kësho na. Mirë ke bë. Po, unë isha e dobot, ku kisha fuqi unë. E vërte, e vërte. As nuk u kësy, as nuk i borja zgjo, as nuk i ngjeri ishe një kushet, ja kisha danë ma mirë. Ti shakon të ashtje, kisha e lëbulla. Pasaj njësë me benjada, se mirë, ha ha. Benjada, djesh buka. O se nëzjerin në gjyrime këte, se do fillon e jetër, s'ja kushet. Ty, vërte. Disha, që kemi pëtja tjera? Ju ka ndodhur në njëherë të shkoni në punë edhe pse nuk keni fjetur fare gjumë? Pa, mu pa. Nuk e zisa nuk që është punë. Unë është punë edhe është të gjëra më rëndësishme e interesime. Unë e mbaj mend një rast në sezonin e parë të Së Diellës. Ka qenë sezoni parë ose i dyte, mbaj mend, por që e di që atëherë kishim gjirimet shumë herët në mëngjes. Kisha një gjirim që do bëja herët në mëngjes, le të themi në 7. Gracianun atë të natë ka qenë shumë pa qef dhe unë deri në 5:30 gjashtë mëngjesit kam nejt mbi kokën e Gracianus tu i nejt gati dhe ta mamë është taj momenti që të zaj gjumi i lezet shumë, mas qerek ore, gjusëm ore, mu desht qohesha, të bëhesha gati për gjirime, të lyesha, dhe më dhënë vura ekstra concealer ti mbuloja rathët e syve, po më ka ndodhë. Ajo dhe disa e tjera, po... Pajtori që Gracianu nuk ishte ti. Ishte smuri, shkreti, s'kam qaj vëjs, është pajtori, gjina. Kush është pytja se arova? Pytja është ke shkuar ndo njëherë në punë. Jo, pa gjumë, që ke qene lodhur. A, po, po. Ka bo vaki sigurisht, ku shkosha në universitet si punosha si bariste, si barman, punosha edhe në diskotekë, edhe shpesherë të premte nëse të shtunën, ku isha universitetin në Rimini, shkosha gjithmonë pa gjumë. Po, janë gjëtë bukra jetës edhe me menë si kujtim të bukra. Kisha të regonë? Edhe kisha shumë fuqi, tani... Tani... Po t'i kënë gjumë në orën 12 o një natës, hika, u plaka fare, para kohë, hiku gotësa. A ka ndodhur që keni gënyër dhe ju është zbuluar gënjeshtra? Me gënyë kam gënyë, po nuk më është zbuluar. Po, që di sa e ka bua ki, po tani ti maj me gënjeshtrat. Unë i mësej ka shumë për me që gënjeshtra, si më ndojë si janë gjëna reale. Një jam i qikë binyak. Shife, unë edhe kur gënjej, gjithmonë në gënjeshtrat e mija, mund e me thënë që është 80% e vërteta. Shumë tjeshtë mund të exageroj pak. Shumë që atë e që i gënjeshtër, me thënë drejtën. Jeni deur ndo njëherë? Deur 100% jo. I qik një gotë gjuzvere. Po, edhe unë shumë. E din kështë problemi që nga, si unë mas një gotë gjuzvere, kiki fare për lesh. Nuk e maj dhe, tonë atër e di si unë do pikë të gotën, bol, nuk do të vazhdoj. Me vërte? Po.
Jo, unë e kam një gjë që unë jam pak e fiksuar që të kem vetën në kontroll. Kam shumë frikë nga humbja e kontrollit, edhe kur pi për shembull ndonjë gotë verë apo diçka, gjithmonë e marr me një shishe ujë, nuk e di pse e kam shprehi që uji në këtë rast nuk më. Po, edhe unë për këtë arsye se nuk pëlqen të dal për jashtë me autokontrolli. Ndoshta ku jam me shoqe, nuk mund të di çfarë mund të bëj vaki, dikush si të shtyj në një person të si të bezdis. E vërtet. Duhet të jem në kontroll. Kështu që nuk ka ndodhur ndonjëherë tamam me qenë dehur e dehur që mos më mbajnë mend. Bravo Gjia, çfarë super vajzë jemi. Ne jemi super gota. Të dy akullat lidhen nga recepcioni, i cili është edhe takimi i parë me hotelin dhe ka gjithashtu shumë funksione, si vend relaksi ku shijon pamjen e detit, ku mund të lexosh një libër apo ku mund të degustosh gjithashtu edhe një pije. Në katin përdhe ndodhet edhe restoranti à la carte dhe restoranti i vetë shërbimit. Karakteristike e restorantit à la carte është peshku i freskët i detit, i cili ekspozohet çdo ditë në ekspozitorin brenda restorantit. Verërat italiane gjithashtu zënë një vend shumë të rëndësishëm, të cilave i është kushtuar një kënd brenda restorantit. Në restorantin e vetë shërbimit shërbehen në bufe ushqimet tradicionale shqiptare dhe jo vetëm, për klientët të cilët zgjedhin paketa të ndryshme, si half board, full board apo all inclusive. Si. Do shta mund tapu të kështu? Jo. Ja, si bërë? Ana, këtu. E një të bësh prap t'i këte? Gati. Boj. Galatej o roshke? Qëfar kemi përnotuar? Qëfar ke përnotuar? Si ke urgjinuar ti? Ta gjëra surpriz. Oh. E di që janë gjëra të bukra. Po, na surprizon shumë fakta. Qin qin dhe mërë. Opa. Mos në këtë të për të mëzuar. Përveç këto ambientet luksuose, edhe kushina është shumë e mirë. Ushqimi është fantastik, realisht janë gjithë gjërat e freskëta, kështu që rekomandimi im është dietë. Absolutisht po, edhe parë si kanë edhe qat vera shumë të mira. Po, ishte aty sektori verave. Po. Do i provojmë apo do i lëmë për herë tjetër? Do t'i provojmë gjithë gota një nga një, dhe i një sotë. Në ambjetet e jashme të hotelit ndodhen tre pishina, dy për të rritur dhe një kushtuar fëmive. Për rreth pishinave ndodhen ambjentet e barit dhe restorantit për periudhën e verës. Në të njëjtin ambient ndodhet gjithashtu edhe zona e plazhit, ku mund të merrni rrezet e diellit dhe ngjyrën e dëshiruar të trupit. Investimi më i fundit i këtij hoteli është Lagoon Bar brenda në det, ose i quajtur ndryshe nga të gjithë pista. Ky investim i ri i dha të gjithë zonës një frymë të re dhe e gjithë jeta e natës mori një tjetër kuptim, nga koncertet me muzik live me këngëtarët më të njohur shqiptar. Spa Center e Brilliant Hotel është një ndër spat më të mëdha në zonën bregdetare të Durrësit. Ajo ndodhet në katin 9 të hotelit, e pajisur me shërbimet më të fundit të qendrave spa. Pishin dimërore, 3 sauna, 3 jacuzzi të përmasave të ndryshme, dushi emocional, dhomat e masazheve, zona e relaksit, estetika, dhoma e lorave për fëmijë e deri tek dhoma e kripës e njohur për terapinë e saj kurative, e quajtur haloterapia ndryshe. Të gjitha këto i gjeni në një vend të vetëm për t'i dhënë kuptimin e vërtet pushimeve tuaja. Nuk kishim si të vinim në Durrës e mos takonim një personazh super interesant. Super speciale. Një grua të cilën unë e beni sot rrugës, e kemi pa me shumë vëmendje një fjalim të sajin, po. Që beni u emocionua pa fund. Po, unë për në parë, realisht, si kisha parë akoma videon, edhe emocionova jo pak, po me lotët të plot. Do e tregojmë se kë kemi sot në intervjist? Absolutisht po. Është një kënaqësi dhe shumë privilegj për ne që sot kemi në intervist Grida Dumën. Përshëndetje Grida. Ne jemi shumë të emocionuar. Ne po. Jeni lodhi, jeni dhurat të madhe. Në dhurat të shion në ke botinë. E të gjove zemrë? Grida, si e fillimisht?
Top form. Top form. Duket. Sot kemi vizituar ca vende shumë të lezetshme, patëm një moment që bëni faktikisht udhësh me ca veshje tradicionale Durrësit, kështu që me që jemi të traditat, po, e vërtet është kjo. Shumë e bukur. Që është ndonjë traditë që ty të pëlqen kështu shumë nga Durrësi dhe mbase edhe e praktikon shpesh herë? Durrësakët kanë një lloj prepotence. Qytetare. Që i vjen nga ideja edhe qartësia që janë shumë të lashtë në kohë. Okej. Do të thonë ideja e rrënjëve ilire në Durrës dhe kulturës. Kanë atë krenarin atë. Aty, i ka dhënë një lloj prepotencme me indiferentizëm. Pra ne që merremi me politikë, e kemi shumë të vështirë të lexojmë se kë do një dursak. Nuk është e para si të ngjoj këtë fjalën, shpesh. Ja kemi një dursak këtu. Po, shpesh kur organizojnë evente në Durrës, na thonë se dursakët nuk shkojnë për evente, për festa. E gjithmonë kam qenjuar këtë gjë si thotë dursak jo është indiferent. Unë jam dursak e si jam fare indiferent. Ti nuk je fare indiferente? Ti je një tmerr indiferente se do t'ja dish fare për gjithë shka që thuaj për ty. Më doj traf, më i grida. Do me thënë, që ka arrisht këtë suksesin që ke arritur ti, me këtë qartësin që e ke ndërtuar vetën vetë, me sigurinë e plotë që gjithë së keqe duhet t'jesh indiferente dhe jo goditse, dhe gjithë mirë duhet t'jetë, duhet t'i kthesh faqen shkëlqyse, i e indiferente. Ti vetën e konsideron indiferente? Zero. Zero. Se ti flasin edhe syt moj. Po, i shumë komunikative, po, te e di. Jo, nuk jam. E vetëm jam mënyrë për që ndruar indiferent është mos të ashoj një gjë. Ok, se ndryshë s'ka mundësi, e? Nuk e shanse, ka shumë raste në cilat them, shiko, duhet të mbajtur qetësia, nuk ka nevojë të reagojmë për çdo gjë, njëri tjerë, por besoj që njeriu lind me një natyrë. Pa. Dhe pas një moshe të caktuar, besoj që njeriu bën paqe që është ashtu siç është. E vërtet. Dhe vetë duhet ta pranosh veten diku. Tjetër, patjetër dhe duhet ta shijosh veten. Momenti më prepotent i imi është kur shijoj gabimet e mia. Kur guxon dikush të më thotë që shiko se të thash se duhet, unë kam të merr kur më thon të thash. Unë shumë shpesh përpiqem që dikujt t'i them si e mendoj një gjë. Pastaj le të zgjedh vet, nuk jam imponuese për të një pikë. Madje kam të merr po t'imponohem te liria e tjetrit. Por kur dikush më thotë një gjë dhe mundet që të ketë pasur drejt, po në jetë ka dy dimensione. Një është suksesi, po tjetra është dhe shija. Pra të zhdukësh plotësisht shijen për shkak se ti do të arrish një gjë, nuk është një arritje e madhe, se ne duhet të jetojmë mirë me veten, me komoditetin e shqisave tonë. Patjetër. Dhe shpesh ndoshta dhe i bëjmë disa gjëra dhe duke ditur që nuk janë më të mirat në absolut, po sepse janë më të mirat për ne personalisht. Ato në të tërën e vetë mund mos rezultojnë shumë suksesshme, po në timen të tërën, në secilin të tërën, janë një shije jetës time, është mënyra e secilit, është mënyra ime, domethënë. Dhe kur në jetë takojmë njerëz të cilët na e thon një gjë, e cila rezulton e drejtë pastaj. Edhe të thon, ta thash, janë njerëz që ne disha. Ato janë njerëzit më pak të pëlqyeshëm për mua. Mirë, nga nishit tek 10, më fal, sa kok fort je? Shfaqem 5, jam 9. Mirë, gjithmonë është një nishë që duhet ta lëm për për të qenë me pak shpresë. Se ke frikë mos mërzitësh tjetrin, mos ku komunikon e thun mendimin tat ose mundosh me taktikë të shkosh me anash pse ke frikë ta vendosh. Jo, kam vetëm një frikë, ashtu si nuk dua të më prishin jetën dhe personale dhe shihen personale, nuk dua t'ja bëj këtë. Frika ime më e madhe është nëse e kam tërhequr një njeri në një rrugtim që ai nuk e do ose ajo nuk e do. Është mëkat i madh. Prandaj jam, domethënë, kur ta mendosh sot, a jemi për një botë lirë apo një botë diktatoriale? Kur ti ke tërhequr fatet e me dhjetra, qindra, mijëra njerëzve, miliona njerëzve në një fat tëndin personal, është mëkati më i madh në histori, sepse njerëzimi është i bukur se është divers, njerëzimi është i bukur se përplaset në zgjedhje, po spati zgjedhje dhe është i njëjti unison prej ushtrie, ne nuk jetojmë dot bukur. Domethënë jeta është e bukur sepse në çdo moment surprizon. Por nëse un kam krijuar thjeshtësisht ndjekës dhe jo njerëz që janë udhëheqës, atë çfarë po shijoj në këtë botë? Ne duhet të përplasemi dhe na mban, domethënë ajo që nuk kuptoj un në edhe në sistemin politik shqiptar. Pse krijojnë humbës me zor liderët shqiptar? Si ka mundësi që nuk e shijojnë të krijojnë një njerëz që i konkuron? Kjo është gjë e bukur një, se ajo të mban vetë në tonusin e të qenurit më i mirë. Në mungesë të konkurrencës, çdo njeri degradon. Më i miri qoftë.
ne qëndrojmë në tonus, në betejë, qëndrojmë në formë, le të themi profesionale, le të themi dhe fizike. Kur e ke dikë që të se ti je në një rrethan konkurrence gjatë gjithkohës. Po të shikohen figurat e mëdhaja të suksesit, po donit artit, muzikës, të kujdo, do me thënë, vrapi i tyre për të qëndruar në treg është i jashtëzakonshëm. Kjo iluzioni që ti një moment caktuar ke arritur një pik dhe ajo pika do të përgdheli dhe ti do rrish gjithmonë në majë, nuk ekziston ekonominë e tregut. Njerëzit që janë suksesshëm duhet ta mbajnë suksesin me thonjë dhe duke u përkushtuar absolutisht. Dhe ky është momenti për të thënë. Po, ky është momenti për të thënë që audiencës, që këto gocat që ju shikoni këtu, për te asaj buzëqeshjes që i falin publikut edhe imazhit bukur edhe pozitivitetit, ti jesh pozitiv në një hapësirë, pse jo intrigash, është një forcë jashtëzakonshme, është një durim i jashtëzakonshëm, dhe sa herë që shikoni pamjet e bukura që ja kanë dalë, nuk është çështje thjesht si bukuria, ajo është e Zotit, por mençuria për të mbajtur bukurinë të bukur është e njerëzit. Faleminderit, faleminderit. Po na mushë syt me lë tash. Jam çike mos sinuar si vërtetën edhe po, po sa e vështirë është për një grua tjetë në politikë, sepse duhet marim parasysh edhe pjesën e mentalitetit në Shqipëri, edhe Kosovë, le ta themi. Sa e vështirë ka qenë për ty që gjendesh në situata ose... Tosh në një botë... Njësoj se për ju. Është... Po një kam ideja si politika që koma me fort, është një botë akoma ma eikër. Është pa diskutim që është, por në qofë se arrin të aqosh truri në një regjistër që kjo është kështu. Problemi më i madhë i edukimit drejt suksesit në vëndet citonit, janë që e fillojnë situatën me ankes. Shiko se këtu s'ta hap njëri rrugën. As kund s'ta hap njëri rrugën. Është fjalia e parë që e thotë çdo lloj personi. Shiko se këtu ka bryla. Kudo ka bryla. Pa tjetër. Këtu ka një qikë më shumë. Por qështja kjo nuk është qështja vaksina, ndo e është dy doza apo një dozë, por në fakt ti du të thush vetës që kjo është realiteti. Do me thënë, kur i them do njerë studentëve, kur edhe Elisabeta Anglisë që e kishte trashguar, duhet kalon të ferin për ta marë trashgimin e saj, me ndoni se qarë do të thotë ta marë është këto në situatën e konkurencës dhe tregut që ti s'ke trashguar asë jo. Kështu që në qofë se i thua vetës që, shiko, qarë ka ndodur? Jo, e kundër ta, më bëjnë pak se duhet më bërin dhe më shumë, sepse në rrasë e arrinë, atërë do të thotë që ti ke marë një gjë shumë të shtrenjtë dhe njerëzit duket si kur i ke marë dhe hapsirën e tyre të pushtetit, se politika është pushtet në fund fare. Dhe në momentin që ti e ke marë një majtë caktuar, ku do qofta jo, ata thonë, shiko, se ty të kemi njitur ati lartë, tani je ti që duhet në japësh ne, këshu që në duro të shajmë, në duro të kodasim, në duro. Është mardënja që ka njeriu me... Edhe ti e bën shumë mirë dhe jetë shumë... Propiqe. Mendon se ka ardhur koha që shqiptarët ta pranojnë, le themi, një grua... Po këto e dinë shqiptarët. Si... Po e themi kryeministre. O mëndoj si te 2002-shi, bota ka nevoj për vajza. Për vajzat forta si ty. Ka nevoj për... Së pari një ka nevoj të iki nga zakonet e vjetra. Do me thëmë, po t'i pyes është, re, pse nuk e më pëndot një grua këtë gjë? Tua thjesht të di. Nuk ka një arsye të mamë, as një herë. Se kështu jemi mësuar, thonë. Dhe gjëja që e kam bajdur botën peng, është kur dikush nuk e di as vetë, sepse beson të kënjë gjë. Dhe kur vazhdojnë me logikë dhe thonë që, po shiko se një grua nuk arrinë do të shkojë në gjitha qytetet e Shqipërisë si mund të bë një burë. Po, hajtë të provojmë, arrinë po na po jo. Po shiko se, më kujtohet një rasti një mosgabojmë spanjole ishte, kur i merëshim pa fund me faktin që ajo krihe dhe lyhe. Okej. Po në make-up. Edhe një moment sakturë u acarua dhe thaj që, o shiko, thap, atë kamerën do visot dhe fare pa u lyrë. Edhe shkojnë në vision. Edhe mori atë çantën e vogël me 3-4 tualete dhe i tha, matë kohën dhe tani. Edhe matën kohën, atë i shkoj 7 minuta tualeti. A ka mundësi, thatë, mjep një 7 minuta që t'jem e këndshme dhe për ju? Wow, fix. Sepse po të marim çdo gjë dhe ta, le të themi, ta shpërbëjmë, të kuptojmë që, po, kjo është një çështje estetike, dhe pse kjo është e gjykuar si kur po të bëra 7 minuta, qofshin këto dhe 17, po, në jetën të në, të ditë, brënda ditës, kjo që nga jo që të pengon t'jeshe menqur dhe t'jeshe aftë dhe tjere tjere? është një skus, është një pretext. Pra,
ajo që duket qartë se është që nuk ka një arsye se pse s'do të pranojë një grua, po ka një arsye shumë të madhe në të parësyshmen e shqiptarëve, që do të thotë zakonet e trashëguara me të cilat unë nuk e kam problem nëse mësohen sot në politikë me një grua apo mësohen mas 10 vjetësh. S'është problem fare. Ajo që më shqetëson mua se hapur klavat do ta thoja këtu, ne jetojmë mirë gjithsesi. Një njeri që din të bëj gjëra nuk është të thënë o të jetë në politikë. Pa tjetër që politika e ka vuajtur këtë. Do e gjeje vetën edhe diku tjetër. Pa tjetër. Pra nuk është kjo çështja. Çështja është kur unë shikoj këtë tek gjenerata e re, tek brezi i ri, që trashgon po të njëjtën mendësi her pas here dhe nuk e kupton që kjo është pengesë për suksesin e vet. Nga ana tjetër është një vend që shumë mundësi dhe nuk ka. Jetojmë në një vend që mundësit janë minimaliste. Është një vend në cilin kur unë i them djalit tim që ti ku shkosh në shkollë në universitet për shkak, çfarë do bësh? Do punoj thotë ai. I them ku do punosh? Ç'ti jet mam? Ç'ti jet? Bravo. I them po mirë, do e bësh edhe këtu. Do ta bëj thotë, po do vë një kapel. Frapë ka atë, sepse me të drejtë ai nuk do të jetë pjesë e gjykimit që po punon ka ky. Pra. Çfarë do të thotë kjo mendësia? Kjo është mendësia. Ne të gjithë duhet të ndihmojmë brezin e ri të jetë i lirshëm në jetën e vet, i hapur në jetën e vet, dhe të heqim këto zakonet e tipit ngecës. Si është raporti me djalin tat? Ai bën shaka me mua, më ironizon gjithë ditën. Më ironizon gjithë ditën. Kur hyn në shtëpi thotë erdhe shefe? Oh! Pacient. Po mirë, pas keni humor me njëri tjetrin. Ai është një tmerr, jo keni humor. Ai vetëm ironizon. Mirë, po çuni ka fillu me thënë ai gjëpër në ai gocë? E ka atë lirshmërinë aty? Flet kur e nxehi. Një ditë po më tregonte për një vajzë në shkollë që bashkë me mësuesën e kimisë, kur kishim pasur pushim, i kishte thënë që shikoj se unë në jetë nuk kam për të martuar kur me një shqiptar. Ah, pastaj ide të qarta. Erdhi në shtëpi dhe tha, "Kto dha?" Sa ajo nuk e dinte që unë jam shqiptar. E nuk e dinte si djalët shqiptar janë djalët më të mirë në botë. Si janë familjar, janë tradicional. Sa benjade. Po vërtet, unë e krahasoj me italianët dhe jo për një gjë, po shqiptari është më familjar. Shikoj këtë ndryshimin. Unë shikoj të motrat e mia. Njëra është martuar me të huaj, tjetra me shqiptar. Ka një diferencë që unë me të vërtetë do ta them që më pëlqen te shqiptarët. Kjo sensi barazisë absolute burr grua mua nuk më pëlqen. Domethënë, un patjetër hy tek figurat autonome të pavarura etj etj. Por që secili duhet të ketë rolin e vet. Në jetë nuk i quaj shumë të bukura që janë komplementare. Domethënë, un nuk e kuptoj dot këtë stilin e perëndimit ku edhe në një tavolin kur janë të dy çift, secili paguan gjysmën e faturës. Nuk e konceptoj dot këtë. Nuk ka asnjë sens mashkullorit. Edhe kjo realisht mendoj nuk ka lidhje me traditën se si jemi mësuar ne shqiptarët. Mendoj që shumë thjesht është rregull tavoline që është një rregull tavoline, por është edhe një lloj roli. Edhe unë e shoh ashtu, po. Ne e kemi dhe kjo është pjesë e bukur e traditës. Po. Të pjesa e të ndarit të gjitha shpenzimet apo ideja që mund të jenë dhe të barabartë në kontribute në shtëpi. Unë besoj që gruaja në momentin që hyn ke mirëmbajtja e shtëpisë, tek sjellja e jetës fëmijëve, ka bër pa fund fish, do të thotë sa çdo lloj rroge që do të thotë. Nëse flasim për barazimet në këtë rast, pa. Nëse edhe flasim drejtësisht për barazimin. Kështu që nuk mund të jetë ajo, edhe ajo që do të sjellë njëtë fëmijët dhe pasardhësit do të jetë ajo që ekonomikisht do bëjë namë. Patjetër. Këto janë role të cilat unë mendoj që janë të bukura tek burri shqiptar ose tek djali shqiptar akoma. Të dëgjova kur the që, domethënë edhe pa politikën mund t'ia dalje. Jam shumë kurioze nëse ti nuk do ishe fare në politikë. Ti stil ke? E bukur te Zoti. Patjetër. Një gjë ka. Me mbajt veten aktorës Angelina Jolie, nuk e di po ta ka thënë anjer. E sheh veten për shembull në aktrem ose në një profesion tjetër ose ku e diun diçka tjetër. Ana i fashion designer. Ka kuptuar shumë regjizura. Do nëse ishe bërë regjisore, ç'a filma do bëje? Ç'a zhanri të filmash? Dramatik. Autor. Autor, ë? Pa diskutim. Unë kam pasur një defekt me historinë dhe gjeografinë. Okej. Në qoftë se lexoj historinë si data, si dhëna, si ngjarje të mëdha etj etj, nuk më mbetet fare në memorie. Dhe e kuptoj që këtë e kanë shumica e njerëzve që janë kreativ. Po. Nuk janë mirë me memorien shumë. Se nuk fiksohen memoria me memorie mekanike. Në qoftë se ti ja tregon historinë nëpërmjet jetës së dikujt. Shumë e vërtetë. E mbajnë mend plotësisht. Po. Pra, dhe nëse do të mësosh
diçka nga historia e shkuar, do ta mësosh nëpërmjet gjurmëve emocionale në jetët e njerëzve. Domethënë, gjëja më e bukur për të dhënë leksione është tregosh rrugtimet. Po, Vida, ti ke çuar shumë mesazh, për kush është mesazhi si ti don të çosh rinis? Mesazhi më e rëndësishme. Keep trying. Okay. Nuk ka humbje në këtë jetë. Do me thonë, kushdo që i thot dikujt që ti s'di, ti s'ja del, nuk bëhet kështu e tjerë e tjerë, oke, duhen dhe këto një jetë. Po njëri u e di vetë, realisht e di vetë se qarë mundet bëjë. Dhe s'duhet i lërë absolutisht këto ti s'di, ti s'mundesh, më dëgjo mua e tjerë e tjerë, duhet i lërë dhe i diku pa, më njërë. Pa, mësë t'i njështë e si e këto zanë. Kam bindin absolute që në vëndin më të keqë të botës, në vëndin më par regula loje, në vëndin ku asë njëri nuk do asë kënd, të gjithë ka nevoj për një gjë, për t'aftët. Po t'jesh i aftë, njerëzit kanë nevoj për ty. Dhe nevoja për ty të bënd ty të rëndësishëm. Njerëzit ka nevoj të qeshin dhe të ndjekin ty. Njerëzit ka nevoj për lirëshmëri dhe të ndjekin ty. Njerëzit ka nevoj për figurën serioze që nuk jepen. Ndjekin ato. Njerëzit kanë nevoja, dhe nevoja e tyre për një gjë të bën ty të domosdoshëm. Mua nuk më duhet fare se sa di dikush apo dikush tjetër. E rëndësishme është sa i kënaq nevojat e njerëzve aftësia e dikujt. Dhe kjo është themeli, domethënë. Bëhu i nevojshëm. Unë kam edhe një pyetje tjetër, faktikisht. Fjalimet tua frymëzuese, që sa domethënë në fillim e cekë me Benin, i kemi parë, i kemi përcjell, i kemi përjetu, kam çajt, kam qesh. Realisht je perfekte në atë që bën, por mendoj që edhe ke bën një revolucion në Shqipëri. Po sepse kishte një problem të parë që më ndalonin ta bëja. Edhe njerëz që më duan shumë edhe më vlerësojnë shumë, thonin prisi në politik dhe nuk do kuptohet. Pra, njerëzit që është në politik nuk e bën këtë, Dhe madje ka një pjesë madhe të atyre fjalimeve që nuk janë për një publik të gjerë, sepse patjetër ka media që në politikë i keq përdorin si nën kuptime. Edhe i transformojnë si dojnë vetë, po. Nuk e di, ajo është e brëndshme, është komplet e brëndshme, nuk është një gjë që mësohet dot, pa diskutim. Patjetër. Por kënaqësia që ose mbushja që marr unë kur them një gjë që e kam përjetuar, që e kam mësuar ashtu, që e kam kuptuar se si zgjidhet si mekanizëm i brendshëm për të çliruar shumë nga njeriu. Janë çliruese ato. Domethënë, kur zbulon disa gjëra të brendshme që i kanë ndodhur edhe Benit, i kanë ndodhur edhe Gridës, i kanë ndodhur edhe dikujt tjetër, dhe ti ndjen në atë moment që ti mund t'ia thuash dikujt dhe ai të çlirohet, ai ose ajo të çlirohet nga kjo, është një marrëdhënie e jashtëzakonshme me shpirtin njerëzor, të kujtdo. Dhe kur unë kam, kjo ka ardhur si pasojë e leksioneve si filles. Dhe unë shikoja student pastaj që vinin edhe nga klasat e tjera dhe vinin në orët e mia të leksioneve. Pastaj her pas here vinte në vesh se si thonin që ishim atje na foli për këtë, po na mbeti mendja te kjo. Pra, kur vinte situata e eksperiencës personale, por ato kishte shumë më tepër rëndësi çelësi i motivimit të brendshëm se sa ajo që mësonin. Pra, që ato të rrinin brenda motorrave lëvizës. Dhe kjo gjë mua më dha një kënaqësi të jashtëzakonshme, që e shikoja që kishte një impakt kur të shkruaj njerëzit që shiko, se pasi dëgjova ato, ose kur jam e mërzitur, e dëgjoj këtë dhe ngrihem dhe filloj dhe lëviz dhe punoj dhe nuk ndalem, është një super mbushje për mua. Nuk është asgjë tjetër përveç se kënaqësia që ndjen njeriu që nga ajo që di vetë mund të shpëtoj, le të themi, 2-3 zgjidhje botëja për dikë tjetër. Da keni super stile, super. Inspirosh një stiliste, ke një brand si të pëlqen, segui uno stile. Vetë? Po. Gjitha vetë, do me thënë, pa tjetër që janë gjëra të mblera, por unë jo, në kuptoj. Unë nuk të nëtoj shumë. Unë rri brënda stilit që e di që më rri mirë. Okay. Por brënda e di stili, luaj vetëm e ngjyrat. Mendoj okay. Që në kamera është mirë monokolori, do me thënë jo shumë nga tresa. E vërtet, pastër. Sepse heqë edhe element pastër, heqë edhe elementin e personalitetit. Është do mos doshme të gjesh prerjen që të shkon. Nuk pësë që ka trup perfekt. Pa tjetër. Ka prerje perfekte për një trup. Ka disa gjëra, për shumë mua fundet me pala, nuk më shkojnë fare.
Nuk e di, nuk e di. Ja ta them unë. Nuk e di. E njeh më mirë veten ajo beson. Ato thjesht po. Shtë nuk më rrin fare domethënë. Nuk e di po ka diçka si nuk të shkon, do jem me sinqert. Faleminderit shumë. Por nuk e ha. Nuk do e vesh atë fundin. Ka disa gjëra domethënë që shiko çfarë problemi është me trendin. Njerëzit mendojnë që çdo gjë që është in në atë moment është in për këdo. Jo, nuk është kështu. Jam dakord. Për ty janë in disa gjëra në gjithmonë. Jam dakord. Dhe mund të provosh vetëm atë pjesë të gjërave që do ta modifikosh te stili jot, trupi jot. Ngjyra jote favorite? Ishilja. Shpesh, po, jam me si ishiljes dhe bardës. Mojte, ju dyja që keni fillu kshu në ajer, janë dy binjak njerës, dhe si që duket ka një telepati me njëra tjetër. Jo, si kosha këtë njërë, në përmëndo shako një komplementar, si mund të shkoj mirë dhe... Po, me sytë. Ishilja ose bluja. Por, një gjë është sigur që asë një gjë nuk më rri gjithkohën. Okay. Do me thënë, është e çuditshme që në mundin në të cilin, në gjendjen shpirtërore në cilën jam, në qofë se unë vesh një veshje që nuk ma përfajson atë gjendjen shpirtërore, okay. Nuk më shkon. Të ka penalizuar ndë njerë bukuria? Absolutisht jo, pamërësisht se ka pas momente që unë ka menduar ndryshe. Unë vetë e ka menduar ndryshe, por në fakt nuk është e vërtetë. Ne gratë mendoj që në përgjithsi vjen ca momente që edhe mund të ndihemi të... Kompleksuara, së shtypura sepse bukuria ose aparenca jonë bëhet shumë tem diskutimi her pas herë dhe një grua si ti që sytë në bali kemi me të ndrejtën. Edhe besoj që shumica e grave, do më thonë, kur ti ke tja pësh më shumë se sa bukuria jo, të vret pak ajo që diskutohet gjithkohës vetëm bukuria. Se ke problem. Nuk ka asë dhe problem. Kushdo që me ndonë që mund të jesh e bukur dhe të vazhdosh të shihesh si e bukur në rast se nuk je edhe e zgjuar, e ka gabim. Edhe ruajtja e bukurisë është çështje zgjuarësie. Faleminderit realisht, si na dedikove, kontate se edhe ti je angazhuar. Më shpëlodhet shumë. Thank you so much. U kënaqem. Grazie. Much love. Është momenti që vajzat tona të na japin disa këshilla që lidhen me përditshmërinë tuaj. Shkëlqimi i fytyrës, shkëlqimi i emrave kushosh, make-upi, parfumet. Atëherë do shkojmë te Beauty Point. O zot, desperate event. Hajde. Shive kufkrura. Ah, sa bukur. La via e zbel, si të bëmë studi la përfumit. Unë praktikisht i kam provu shumicën nga këto parfume, kam përshumi se kjo duhet jetë e reja, verzioni i ri, po i kam provu gjitha këto, më pëlqejnë shumë se kanë aroma si frut, si lule, janë shumë, unë i qy aroma pozitive. Shumë, si ne. E, pikërësht. Ja, shife këtë, provoj këtë. Pikë që jenë përfumi me njësa vite. Me vërte? Po. Shumë i mirë. Valentino, Yves Saint Laurent, Givenchy, Dolce & Gabbana, i kemi gjitha. Unë do më ndaloj të Yves Saint Laurent, sepse është këtë kam përdor për shumë vite, Beni. Ah, Black Opium. E kam përdor për shumë vite, pa pasaj e ndrova. Po, edhe Diori është yllë. Në Shqipëria, kalojmë të Italia me këte përfumi Dolce & Gabbana Sicily. Sa shi e kemë i bene, e ke ndaluar fiks të pjesa më speciale e Beauty Pointet. Kjo është komplet linja ekskluzive që i shetë vetëm Beauty Pointet, dhe mund t'i gjeni vetëm tek Beauty Pointet, këto parfumet më luksoze, le teme. A gjitha, për ku në shkon si u më gjithë? Të shkon ty zemra, unë të ndjek nga pas pas të rinjë. Kjo është shumë i mirë. Jo, jo, se ti e para si e dhe këtu dhe të ekte... E dojmë luksë, zemra. E dojmë luksë. Nga njerë. Tash nga këtu. Kalojmë pak të make-upet. Shko për para, unë të gjithmoj.
Këtu beni kemi make-upin e Yves Saint Laurent, që unë e kam shumë favorit. Fondatinën e kanë shumë të mirë, nëse se ke provu. Zemra, unë nuk di më ku të shikoj. Fondatinën e kanë shumë të mirë, ke për loje të ndryshme të lëkurës që të përshtatët, kanë këto buskuqët, ke loje të ndryshme. Kjo është shumë i bukur. Yves Saint Laurent gjur matë, unë vdes për buskuqët matë. Dhe unë vdes për të kuqët. Edhe unë për rozin që. Normal, një brune, një bionde. E vërtet. Nuk të zjemi për gjyrat. Fix, unë rritek kuqa, ti rritek roza. San Valentino kam baruar, po shikov të bus kuqin me zemë. Ua, sa i mirë! Ylla, ja. Ja kjo një gjyra sa e bukur? Kështë jo, ja. Ta marri. Fix. Kjo është një maskar që më kanë sugjeru pa fund. Wow, shumë e mirë. Është kjo. Është e reja po ashtu. Si kanë të pisën të punat, si bënë... Ti zgjatë shumë qërpikët, po. Pas të i kemi fondatinat, normalisht kemi këto foundation stick që unë i kam provu dhe janë shumë të mira. Kjo është për të bërë kontur. Keni ngjyrat të ndryshme. Kemi beni këtë concealer që është për gjithë fytyrën. Mund ta përdorësh edhe si concealer, por mund ta përdorësh edhe si fondatin. Është për të dyja. Edhe më pëlqen ke pjesë fondatinës si kanë këte spatulina, spitalisht. Yes. Si lyesh kollaj pa marr. Është shumë easy, shumë e vërtet. Çfarë ngjyrë do zgjedhësh ti? Më pëlqen ti. Ke. E gjeta. Wow. Ja unë do marr një ngjyrë që të pëlqen ty. Wow. Fix. Hajde, Beni. Super akuisti. Faleminderit. Paçi. Paçi.